Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Falënderimet e konë Allahu të lartësuar, lavdrimet, bekimet dhe paqja qofshin mbi të dërguarin tonë Muhammedin, familjen e tij, shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët ecin në rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Allahu subhanahu wa ta'ala është bujar dhe ai e do bujarin. Siç ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha jawadun yuhibbul jawada. Allahu është bujar dhe ai do njerëzit që janë bujar. Kerimun yuhibbul kurama. Allahu është kerim, bujar, dhe i do ata që janë bujar. Yuhibbu ma'ali al-akhlaqi wa yakrahu sifsafaha. Allahu i lartësuar i pëlqen moralet e larta dhe i urren moralet e ulta. Allahu subhanahu wa ta'ala ne ka dhënë gjitha mirësitë. Çdo të mirë ne kemi nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Por në disa kohë Allahu i lartësuar i shton mirësitë ndaj robëve të tij. Bën më shumë bujari për robët e tij. Dhe ndër të kohë është muaj i bekuar i Ramazanit. Në këtë muaj Allahu i lartësuar bekon me mirësitë e tij robët e tij të mirë. Fal, mëshiron dhe shpëton njerëz nga zjarri i xhehenemit. Allahu subhanahu wa ta'ala në çdo natë muajit Ramazanit liron njerëz nga zjarri i xhehenemit. Në çdo kohë iftari liron njerëz nga zjarri i xhehenemit. Walillahi fihi utaqa'u wa dhalika inda kulli fitr. Sipas një hadithi tjetër, në çdo ditë dhe çdo natë të muajit Ramazanit Allahu liron njerëz nga zjarri i xhehenemit. Liron njerëz nga zjarri i xhehenemit, domethënë i shpall si shpëtimtar, ata do shpëtojnë, nuk do të hyjnë në zjarrin e xhehenemit. Dihet që për çdo njeri është caktuar një vend në xhenet dhe një vend në zjarrin e xhehenemit. Dhe nëse Allahu i lartësuar nuk e liron, nuk e shpëton robën nga zjarri i xhehenemit, atëherë ai përfundon në zjarrin e xhehenemit. Pra, vërejmë që Allahu subhanahu wa ta'ala bën bujari ndaj robëve të tij të mirë në muajin e Ramazanit. Fal, mëshiron, shpëton njerëz nga zjarri i xhehenemit, pranon lutjet e agjëruesve. I dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu më bujar. Por në muajin e Ramazanit ai shtonte bujarin sallallahu alaihi wasallam. Ka treguar Enes ibn Malik radhiyallahu anhu thot kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwad an-nas wa ashja'a an-nas wa ahsan an-nas khuluqan. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu më bujar, njeriu më trim dhe njeriu me moralin më të mirë. Siç e përmendë profeti sallallahu alaihi wasallam, në muajin e Ramazanit e shtonte bujarin. Dhe për këtë dëshmon hadithi që transmeton Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, i cili rëfan kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwad an-nas. I dërguari i Allahut ka qenë njeriu më bujar. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu al-Quran. Wa kana yalqahu fi kulli laylatin min Ramadan fayudarisuhu al-Quran. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu më bujar, por në muajin e Ramazanit ishte më bujar se sa në muajt e tjerë. Pra, profeti në muajin e Ramazanit e shtonte bujarin. U bënte mirë më shumë njerëzve se sa në muajt e tjerë. Ai takohej në çdo natë Ramazanit me Xhibrilin dhe përsëriste me të Kur'anin.
Dhe kjo ka qenë një nga sebebet që profeti sallallahu alaihi wasallam e shtonte bujarinë në muajin e Ramazanit. Profeti në çdo natë Ramazanit takohej me melekun Xhibril dhe përsëriste me të Kur'anin. Këndonte një pjesë Xhibrili dhe profeti këndonte pjesën vijuese. Ose këndonte Xhibrili dhe profeti këndonte pas Xhibrilit të njëjtën pjesë që kishte kënduar Xhibrili alayhi salatu wassalam. Ose këndonte profeti dhe dëgjonte Xhibrili alayhi salam. Pra kjo quhet mudarasa, mësim i Kur'anit. Profeti mësonte dhe përsëriste Kur'anin me Xhibrilin alayhi salatu wassalam. Në një hadith tjetër tregon se profeti sallallahu alaihi wasallam e përsëriste Kur'anin të gjithë me Xhibrilin, kuptohet, ja paraqiste Kur'anin të gjithë Xhibrilit një herë në muajin e Ramazanit. Por në vitin që vdiq profeti sallallahu alaihi wasallam, ose çdo vit e përsëriste një herë Kur'anin me Xhibrilin alayhi salatu wassalam. Në vitin që vdiq profeti sallallahu alaihi wasallam e përsëriti Kur'anin me, domethënë e përsëriti Kur'anin 2 herë, siç tregohet në hadith. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu më bujar. Ai nuk rezervonte gjë për të nesërmen, sallallahu alaihi wasallam. Kana la yadkhilu shay'an li ghadin. Profeti sallallahu alaihi wasallam i jepte edhe gjëra që nevojiteshin për vete. Kur do jepte të varfërve diçka që i nevojitej për vete. Kaq bujar ka qenë profeti sallallahu alaihi wasallam. Një herë, siç ka treguar Sahli ibn Sa'd radhiyallahu anhu, profeti kishte veshur një rrobë që i pëlqente dhe i nevojitej për vete. Por dikush nga sahabët i tha: "Dhe nur Allahut uksuriha, ma jep këtë rrobë që ta vesh unë." Profeti shkon, e ndroi këtë rrobë me një rrobë tjetër, edhe ja solli këtë rrobë këtij personit. Në moment shokët e profetit e kritikuan të sahabët dhe i thanë: "Nuk veprove mirë." Profeti e veshi se kishte nevojë për ta. Ti ja kërkove dhe ti e di që po ja kërkove diçka, ai nuk e ruan për vete, po ta jep. Ky tha: "Unë nuk e kërkova që ta vesh, po e kërkova që të jetë qefin për mu. Pas vdekjes, kur më qefinosin me këtë rrobë që ka prekur, që ka pas kontakt me trupin e profetit sallallahu alaihi wasallam." Dhe në fakt kështu ndodhi. Kur ka vdekur ky sahab, e kanë qefinosur në këtë rrobë. Ky hadith është i saktë. Pra kjo tregon bujarinë e madhe të profetit sallallahu alaihi wasallam. U jepte njerëzve dhe gjëra që i nevojiteshin për vete. Do vetë rrinte pa to dhe u jepte njerëzve sallallahu alaihi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam nuk ka ndodhur që dikush të kërkonte diçka për hir të Islamit dhe profeti sallallahu alaihi wasallam mos ia jepte. Pra, nëse dikush do të kërkonte diçka profetit, dhe profeti mendonte se ai mund pranonte Islamin po t'ia jepte, profeti sallallahu alaihi wasallam do t'ia jepte atij. Ka ardhur një burrë ke profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i ka kërkuar. Profeti i ka dhënë një tuf me bakti. Ai sa ziti një lugin. Ky mori baktit, shkoi tek fisi i tij dhe u tha atyre: "Ej qaumi, eslimu, fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr." Tha: "O popullim, pranoni Islamin, se Muhamedi jep në një mënyrë që tregon se ai nuk e ka frikë varfërinë." Ka ndodhur që profeti hynte në shtëpinë e tij se kishte frikë se mos kishte mbetur diçka pa u dhënë. Sallallahu alaihi wasallam. Profeti jepte dhe u bënte mirë njerëzve më shumë se mbretërit. Pra jepte në një mënyrë që mbretërit nuk e bëjnë dot. Me dhënë aq shumë sa jepte profeti sallallahu alaihi wasallam. Por vetë jetonte si i varfër. Profeti është uritur, jetuar gushe të vështira, vishe e ashpër. Është ushqimi që konsumonte profeti, buka që konsumonte profeti, nuk ishte me miell të situr, por bukë elbi, jo e situr, jo me miell të situr. Profeti sallallahu alaihi wasallam
nuk gjinte hurma të këqija arabie për të mbushur me to barkun e tij për të ngopur. Kështu ka treguar Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, pra ka bërë jetesë modeste, shumë të thjeshtë, ka jetuar si i varfër, ndërsa për dhën ka dhënë aq shumë sa që nuk e arrit dot njeri. Sallallahu alaihi wasallam. Profeti ynë sallallahu alaihi wasallam në muajin e Ramazanit e shtonte bujarin. Ai tregoi bujar me diturinë, u mësonte njerëzve feje, u përcjellte mesazhin hyjnor. Gjithashtu u bënte mirë dhe me pasuri sallallahu alaihi wasallam. Prandaj në muajin e Ramazanit pëlqejet që besimtari ta shtojë bujarin. Bujaria mund të tregohet duke u mësuar fenë njerëzve, duke thirrë fenë e Zotit. Bujarin mund ta tregojmë duke dhënë sadaka, duke dhënë ushqim të varfërve, duke bërë mirë. Mund ta tregojmë bujarin muajin e Ramazanit gjithashtu dhe duke ndihmuar njerëzit, duke ndihmuar fizikisht, duke ofruar njerëzve kontribute ose shërbime sociale. Mund të ndërmjetësojmë për njerëzit, edhe këtë ndërmjetësimi, për njerëzit me pozitë, mund të ndërmjetësojmë për tjerët, mund të ofrojmë shërbime të tjerëve, edhe kjo konsiderohet një formë bujarie. Pra, përpiqemi në mënyra të ndryshme të bëjmë mirë njerëzve, të bëjmë dobi njerëzve në muajin e Ramazanit. Profeti sallallahu alaihi wasallam në muajin e Ramazanit, siç përmendet në hadith, takohej me Xhibrilin dhe pësëriseve të Kuranit. Xhibrili është meleku më i mirë, është kreu me lajkeve. Kurani është libri më i mirë i Zotit, më i ploti. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam zbatonte Kuranin. Morali i profetit tonë ka qenë Kurani. Në Kuran Allahu i lartësuar ka nxitur shumë për bujari, për dhënë sadaka, për të dhënë ushqim të varfërve, ushqim të varfërve, të varfërve, për të ushqyer njerëzit. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam në zbatim të Kuranit, këtij libri që e përsëriste në mënyrë të veçantë në muajin e Ramazanit, e përsëriste me Xhibrilin alayhi salatu wassalam, pra profeti shtonte bujarin, përpiqej të bënte më shumë mirësi njerëzve. Sikur se përshkruhet në hadith, profeti sallallahu alaihi wasallam shpejtonte të bënte mirë njerëzve. وكان أجود بالخير من الريح المرسلة. Profeti sallallahu alaihi wasallam shpejtonte të bënte mirë njerëzve dhe t'i përfshinte njerëzit me të mira që u bënte atyre. Të përfshinte njerëzit me të mira që u bënte. Dhe në hadith krahasohet bujaria e profetit sallallahu alaihi wasallam, dobia që kishin njerëzit, përfshirja me erën e dërguar që njofton për rënjën e risheve të shiut, apo që ka shumë dobi dhe shumë të mira për njerëzit. Era përfshin me të mirat dhe dobit që sjell me caktimin e Allahut të lartësuar, përfshin njerëzit. Sidomos rishjet e shiut kanë dobi të madhe për njerëzit. Edhe profeti ynë sallallahu alaihi wasallam shpejtonte të bënte mirë njerëzve dhe përpiqej që t'i përfshinte njerëzit me të mirat që u bënte atyre. Profeti sallallahu alaihi wasallam shtonte bujarin në muajin e Ramazanit sepse në këtë muaj bujaria ka shumë dobi. Së pari, muaji i Ramazanit është një muaj i bekuar, është kohë e mirë, dhe sadakaja në kohën e mirë, në kohën e bekuar, ka vlerë më shumë, ka një shpërblim më të madh tek Allahu i lartësuar. E dyta, kush ndihmon adhuruesit që ta kryejnë një ibadet, ai do të marrë njësoj si shpërblimi i tyre, por adhuruesve nuk do të paksohet shpërblimi. Dhe kështu në qoftë se besimtari në muajin e Ramazanit ushqim agjëruesve, ai ndihmon ata në çështjen e agjërimit. Dhe prandaj do të marrë shpërblim njësoj si shpërblimi i agjërimit të tyre. Por agjëruesve nuk u paksohet shpërblimi. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith: "Men fattara sa'iman falahu mithlu ajri, ghayra annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay'un." Kush i jep ushqim për të çelur një agjëruesi, kush i jep iftar një agjëruesi, do të marrë njësoj si shpërblimi i tij. Por agjëruesit nuk do t'i paksohet shpërblimi. E dyta,
E treta, Allahu subhanahu wa ta'ala në muajin e Ramazanit e shton bujarin. Këtë fakt e përmendëm edhe pak më përpara. Liron njerëz nga zjarri i xhenemit, fal njerëz, mëshiron njerëz. Dhe dihet që Allahu i lartësuar mëshiron nga robët e tij ata që janë të mëshirshëm. Kush mëshiron, atë e mëshiron Allahu. Ka thënë profeti në hadith, irham turham, mëshiron që të mëshirojë Allahu i lartësuar. Ar-rahimun yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, ata që janë të mëshirshëm, i mëshiron i gjithë mëshirshmi, Rahmani. Mëshironi ata që janë në tokë, që të mëshirojë ai që është lart mbi qiell. Pra, kush mëshiron, atë e mëshiron Allahu. Kush tregohet bujar, dhe Allahu subhanahu wa ta'ala do tregoj bujari ndaj tij. Allahu do t'i bëjë bujari. Kështu shpresohet që njeriu që tregohet bujar në muajin e Ramazanit, që Allahu lartësuar t'i hap mirësitë e agjërimit, ta bekojë në këtë muaj, ta fal, ta mëshiroj, ta shpëtoj nga zjarri i xhenemit, ta bëj banor të xhenetit, t'ia pranoj lutjet. E pesta, kush arrin t'i bëj bashk agjërimin dhe sadakan, kjo është shkak për të fituar xhenetin. Kur agjërimi dhe sadakaja bëhen bashk, njeriu bën një sebeb për të hyrë në xhenet. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadith, inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha a'addaha Allahu liman at'ama at-ta'ama wa alana al-kalama wa taba'a as-siyam wa salla bil-layli wan-nasu niyam. Në xhenet janë disa shtëpi të mrekullueshme. E jashtme atyre duket nga brenda dhe e brendshme atyre duket nga jashtë. Këto shtëpi të mrekullueshme në xhenet, Allahu i lartësuar i ka përgatitur për ata njerëz që u japin ushqim njerëzve. Para. E dyta, flasin mirë dhe nuk flasin keq. E treta, agjërojnë rregullisht. Dhe e katërta, falin namaz natën ku njerëzit janë në gjumë. Këto 4 vepra për të fituar këto shtëpi të mrekullueshme në xhenet, ne mund të realizojmë në muajin e bekuar të Ramazanit. T'jap në sadaka, t'u jap ushqim njerëzve. Para. E dyta, t'flasim mirë, mos flasim keq. Sidomos në muajin e Ramazanit, duhet që njeriu ta ruaj gojen, flas mirë, mos flas keq. E treta, ne agjërojmë muajin e Ramazanit, kështu që ne agjërojmë rregullisht këtë muaj të bekuar. Dhe e katërta, ne falim namazin e teravive. Kush i plotson këto vepra, ai hyn në xhenet dhe fiton këtë shtëpi të mrekullueshme në xhenet, sikurse përmendet në këtë hadith profetit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë, kush arrin që dhe ta agjëroj, dhe t'jap ushqim njerëzve, apo t'jap sadaka njerëzve, ka bërë një sebeb për të hyrë në xhenet. Agjërimi bashkë me sadakan janë një sebeb më i fortë për faljen e gjunaheve. Sadakaja është shkak për fshirjen e gjunaheve. Dhe agjërimi është shkak për fshirjen e gjunaheve. Nëse këto dy shkaqe bëhen bashkë, atëherë veprat që ka kryer njeriu për faljen e gjunaheve janë, domethënë, më shumë. Dhe mundësia që t'i falen gjunahet është më e madhe. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadith, as-siyamu junna was-sadaqatu tudfi'u al-khati'a kama yudfi'u al-ma'u an-nar. Ka thënë agjërimi është mburojë. Është mburojë nga të këqijat, është mburojë nga zjarri i xhenemit. Dhe sadakaja i fshin gjunahet ashtu sikur se shuan uji zjarrin. Pastaj ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam edhe namazin e natës. Agjëruesi gjithsesi do të ketë mangësi gjatë agjërimit. Mund të thonë ndonjë fjalë të keqe ose fjalë të pahishme, po këto fjalë e cënojnë agjërimin.
Në mënyrë që njeriu ta marrë të plot shpërblimin e agjerimit, duhet që ta ruajë agjerimin. Të ruhet nga gjërat e gojës, të ruhet nga gjërat e trupit. Por shumica e agjeruesve nuk arrin që ta ruajnë agjerimin, që ta kenë agjerimin të plot. Sadakaja shërben për plotësimin e mangësive të agjerimit. Kush jep sadaka, shpresohet që agjerimi i tij të dali plot dhe të pranohet i plot me shpërblim plot tek Allahu subhanahu wa taala në ditën e gjykimit. Prandaj profeti ka përmendur në hadith për sadakan e fitrit se ajo është tuhratu lis-saimi min al-lagwi wal-rafath wa tu'batu lil-masakin. Ai sadakaja e fitrit është pastrim për agjëruesin nga veprimet e kota dhe nga fjalët e këqija. Sadakaja e fitrit është pastrim për agjëruesin, është shërben si pastrim dhe plotson mangësinë që ka pas agjëruesi. Dhe kështu shpresohet që agjërimi të jetë i plot dhe që agjëruesi ta marrë të plot shpërblimin e agjërimit. Kështu që kush jep sadaka, kush bën mirë në muajin e Ramazanit, kush tregohet bujar në muajin e Ramazanit, shpresohet që të marrë të plot shpërblimin e agjërimit tek Allahu subhanahu wa taala. Agjëruesi lë ushqimin, pijen dhe plotësimin e dëshirave për hir të Zotit subhanahu wa taala. Dhe nëse në kohën e iftarit do të shtrojë iftar, do jap ushqim atyre që kanë agjëruar, do jap sadaka. Ai përfshihet tek ata njerëz të cilët kanë lënë diçka për hir të Zotit dhe ua kanë dhënë të tjerëve. Përfshihet tek ata njerëz të cilët kanë dhënë ushqim për hir të Zotit edhe pse pëlqejnë ato për vete. E kuptohet gjatë ditës njeriu etet për ushqim. Dhe kur merr për shembull të varfër që çelin bashkë me të, shpresohet që të përfshihet tek ata njerëz të cilët i japin ushqim edhe pse e duan atë për vete apo edhe pse u pëlqen atyre. Prandaj ka pas në parë të këtij umeti që çilin vetëm me të varfër, si për shembull Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, gjithmonë kur do çilte do të hante iftar, do të kishte në sofrën e tij të varfër dhe jetim. Çelte dhe të hante bashkë me ta, duke treguar këtë sjellje të lartë altruiste. Pra, edhe pse i pëlqen ushqim për vete, të jep të tjerëve. Kishte kaluar ditën si agjërues, kishte lënë ushqimin dhe pijen për hir të Zotit. Në momentin e iftarit, synonte që të ndihmonte, të jepte për hir të Zotit, tregoi bujar për hir të Zotit. Kishte lënë ushqimin dhe pijen për hir të Zotit dhe po u jepte në kohën e iftarit atyre që ishin nevojtar. Edhe pse e kërkonte për vete, e dëshironte ushqim për vete, por u jepte të tjerëve për hir të Zotit subhanahu wa taala. Sadakaja nuk e pakson pasurinë, se profeti ka thënë: "Ma naqasa malun min sadaqa." Ma naqasa malun min sadaqa. Nuk paksohet pasuria nga sadakaja. Allahu subhanahu wa taala kush jep i jep. Anfiq ya ibn Adam yunfaq alayk. Ka thënë Allahu në sura Hadith Qudsi, jep o bi Ademit që dhe Allahu në të jap ty. Profeti ka thënë Bilalit radhiyallahu anhu: "Anfiq Bilal wa la takhsha min dhil arshi iqlala." Ka thënë jep o Bilal dhe mos ki frikë se zotruesi i arshit do ta paksojë ty pasurinë. Në çdo ditë zbresin dy melek. Njëri prej tyre thot: "O Allah, zëvendësoje pasurinë atij që jep." Tjetri thot: "O Allah, shkatroje ose shkatroje pasurinë atij që nuk jep." Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë gjithashtu në një hadith: "Wa an tunfiqa al-fadla khairun lak." Ta japësh pasurinë që tepron është të mirë tënde, është më e mira për ty. Sadakaja është sebeb që njeriu shpëtoi nga të këqijat, shpëtoi nga telashet, shpëtoi nga belat, shpëtoi nga smundjet, të shpëtoi nga përfundimi i keq. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur në hadith
se sadakaja, se veprat e mira, sanaju el ma'rufi taqi masari as-su. Sadakaja, veprat e mira, kontributi bëhet sebeb që njeriu të shpëtoj nga të këqijat, të shpëtoj nga belat, të shpëtoj nga përfundimi i keq. E lutë Allahu subhanahu wa ta'ala që ta e lehtësoj bujarin në këtë muaj të bekuar. Lutë Allahu subhanahu wa ta'ala që ta fal, ta mëshiroj, ta shpëtoj nga zjarri i xhehenemit, ta bëj banor të xhennetit el firdaus. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.